Sot, pikërisht në ditën kur Edi Rama duhet na ballafaqonte me të vërtetat, në fakt ka lajmëruar shtyrjen e procesit regjistrimit, duke treguar edhe një herë dështimin dhe paaftësinë e tij si dhe të linditës së tij. Ky është udhëzimi që lajmëron shtyrjen e afatit të regjistrimit. Mira maturant e humbën të drejtën e studimeve, sepse Edi Rama, siç e ka zakon, ndryshoi rregullat e lojës, ndërsa ajo ishte në fund. Mira Trive ju ndërpre ëndra në mes për të vijuar studimet në degët e preferuara sipas meritës së tyre.